s'mund të hap zemrën dhe ti mos dalësh si lulja e pare pranverës. 20 vite nga ikja në amshim e shkrimtarit Teodor Keko, kurse familjarët e miqtë të kujtojnë përmes vargjeve të poezisë e tingujve të muzikës. Gjuli, dashuria e tij e përjetshme i shkruan letra dorit të saj me dëshirën për të marrë në kthim një fjalë, një poezi, ashtu si dikur. I dashur Dori, të kam dërguar disa letra si mënyra më e mirë që kam gjetur për të biseduar me ty. Sepse ti e di që unë i besoj universit dhe energjive. Pyes vete nëse letrat kanë mbritur në atë botën tënde dhe me siguri shumë të bukur, sepse ende pres një poezi, një përgjigje nga ty. 55 metra e vogël, shtëpiza Teodorit i përngjante Olimpit, ku të qeshurat e miqve ngriheshin deri në qej. Nuk ka shtëpi në Tiranë që mund të ketë përjetuar pije, po sidomos të qeshura sa nga ajo shtëpi. Por një ditë Teodori iku, shtëpinë e përjetshme, ashensor kemi, po nuk janë ai shumë njerëz që vënë vinë, ndoshta edhe sepse tarraca na pikon. Monumenti i fjalës është ai që ngel ndër vite, ndaj përmes krijimeve shkrimtari është përjet për mbi tokë. Është një sfidë kjo, në cilën Teodori e fitoi me kohën. Besoj se të gjithë në jetën tonë të shkurtër atë çfarë duam të arrijmë është përjetësinë. Teodori e bëri me fjalën, me poezinë. Rekuemit për poetin duke kujtuar i ngazëlluar e pregu edhe Robert Radoja, që ndau momentin kur Dori këndonte, ndërsa zërin duket sikur ja dëgjon akoma. Pak në një këngë që gjithë në është e dinë, vesh me kominoshe, gjithë ka ku kam, nuk e kam kërku gjithë jetë, ka 20 vjetë që e kërkoj, ku mund të gjenë këtë regjistrim? Trishtim. Mungesa e tij është e pazëvendësueshme, ndaj miqtë të ngushtë gjejnë gjithmonë kohë për të atakuar në kujtime. I mungon kulturës, i mungon letërsisë, na mungon si mik, na mungojnë të qeshurat e tij. Është një vlerë, por që mbetet, sepse e ka lënë pas një pasuri shumë të madhe. Ai do të qeshte gëzueshëm, do të shijonte poezitë që shkroi për të shoqen e dashurinë, e ndoshta në letrat që i mbante gjithmonë me vete, kur të dete frymëzimi do të shkruante, jam aty me ju. Vallë, mund të mbetet qielli i pahanë.